O si po ma ka bebe dore, dhe si vetën. Po nuk di që ta një që mos vënohen, se ja prapu vënohen. Klodi, ti ke me kunja. Unë themo sunë fokusin. Klodi, nuk ke nevoj me e zmadhu. Nuk ke nevoj. E ke një gjë shumë keqe, se shë personin në sy ku e kem atë. Por shë këta për më fol mu për mja kunja. Lutem, nëse do me fol, po më njëf të mu që e thua. Nuk njëf, po jam të të pa, edhe të të njëf tu. Po të më pa. Unë, sa e të folti me mu, ti nuk e qyrta, po më qyrë mua, po. Po jo me marë kunja dhe me ik. Ta është jemi të qarë. Di që artë nëse ka reglamat mija. E është mendimi ja. E pa, kush e boni dzis dhe i qëta shto? Juve. Kush juve? Ti dhe Arta. Po, shumë mirë. Tash, nera të ndjek njëna tjetërën, se qëtu jemi? Dakor. Që pun kena mi po. E tash, musën shok punja një që këto, një që ato. Po, Arta, e feje, shkidhi shampo kësaj. Po, në tash. Mos marë, si to tash, kishe për të mirë. Të lutëm se pate me kunja. Please. Okay. Nuk ke nevojë me shukunja, që ke diçka, drejt për drejt, thuma, bam, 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 e bisedojmë sy më sy, edhe vazhdojmë se cilit lumë për në përshpe. Unë s'pata asë një loj tendence me tonë ty, po unë të posh, i funit ke që ke të pi ven, a ku e rdil nisa se e ka e me mu. Ku që kalon gotin e venës, aty thash këshyre, mos e kalon Klodi, edhe, që ka pas me borë, është dosh marë me të pytë. Klod, a mos e ke lënë ti, ti vesh përgjigje e këtu. Po, jo. That's it, unë nuk bëjmë e gjeshtë ti e ke lënë. Unë thash, shiko, mos e ka lënë Klodi. Mirë, mirë. Se ishe i fundi që të pashtu pi verë aty jashtë. Shumë e qartë. A ka me drejt? Po, shumë e qartë. Unë nuk bëjmë e gjeshtë të persona, ti e ke lënë. Po, ndërko, po, të dakord pra, po i bënë veprime. Më regullë, i jemi qartë. Po i më thamë shiko, me sa kam informacion, e ka bo Klodi. Më regu. Mos e kalon Klodi, e hamensoj, dhe me këshko pytë, se së është punë e imja e atja, po. Dakor, tani u qartësove qartë. Edha, jo, erdhe pytë, vesh kam qef mi ditë qartë pytje të aboni, ose asë boni ishë pytje. Kush? Kush? Ilnisa. A të boni pytje? Mas që qartë me full në mu, po. Po pra ja thash, po ja thash kjo unë Klodi më lojë, i pa Ilnisa vetë, se ishte vetë Ilnisa. Si? Ishte vetë kur i pa që i mora unë gota, i qova atje. E pëse e rëtë me më bo pytje? Nuk e di. Se di pra këtë se rëtë. E pra, ti sharoma atë. Unë jam i qartë me gjitha, me atë i qartë jam, me Ilnisa. Me kësë e i qartë? Po vesa, po të thosha dhe i herë, se ti të kuptova, i thej tua. A po të i thash, i thej renë. Kështi që ka problem. Ja ma gjo, shumë asë gjo. I thej renë me mënyrën të andë. Në këtë kam, a, ta një dhe unë po të thosha. Që vesa, ti këtë drejtë kër e shtronë si gjo, në kupton. Por, kër i thua gjërat, mos mu drejto mua, një erë, dy erë, djetë erë, se të tha pranet fashat i shohë, vesa, ti nuk e di. E kishtë edhe të tavolina për pjota. E ka pas për ty, vesa. Po, pra, po, për tjerët. Se na jemi të full, jo për tjerët, po për të gjithë tavolina, Klod. Se na këtu, kër po pastrojmë, po ka shumë për tavolina. Po, pri pra, vese, po fletë Arta ta shikoj, se pastaj thu nuk më shep. Veshtë ta spegoj, se ës Ti me hapi artës, la. O artë, a folje tani? Hajda, më në folje. A po në folje? Në përgjësi, jemi të tonë. A ta shofë që i ka artën tani? Një më sekundë. Ska problem, bre. Oke. Për të gjithë ishte fjalla. Po, pra, dhe sakë. Oke. Fiks. Ta shtë pegojën. Isha aty. Po, heci se kam qartë. Vesh pak. Po, e kam e qartë. Isha aty, e dhe shfridzova rastin mjo të gjithve, se shiko dhe kësi ju thash, endi janë ato ujrave në për tavolin që duhet na me jeqë, se kina për të syrë, se si cili duhet një marrë të vetën. Qa ka të keqë që unë, me ngrisë zërën e në më thonë të lutëm hishni, se unë nuk jam që e merë edhe bërlogun, edhe i lojtë të dhe shpi maqinë, se po më bjen shumë punë, po më bjen më marrë më aktivitetet e shpisë që jeni ju, banorë. Unë jam i pasë regullë, po s'po flisë e ata që janë pasë, ata që janë, ne të vazhdojnë të tjë, ata që s'janë, a di shabë botë këtu, du të mi marrë me durë, me makarona, me qita. Po heci tani, apo të rrinjë ditëm këtu. A u sharuma, është në regullë. I jemi shumë qartë. A pa ti shka keqe, që e thash ata? Jo, jo, jem regu me mu. Nuk e kisha me ty, po ti mu përgjigje, kisha mujtë të mus me fol. Po, a jem regu me mua tani? Unë shumë regullë isha për filimit. Shumë ja. Falim derit.
Thank you.